Kur ishim të vegjël, zgjedhjet për veshjet tona i bënin prindrit tanë për ne. Por sot ka ardhur dita që ne jo vetëm të zgjedhim vetë se çfarë duam të veshim, por madje edhe të personalizojmë veshjet tona. Por çfarë do të thotë personalizim i një veshjeje? Do të mësojmë më shumë me artisten Ermelinda Ahmati, e cila në fakt pikturon, bën piktura të jashtëzakonshme në veshje. Ermelinda, mirë se të gjejmë në këndin tënd të punës. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi e imja. Ermelinda, ne do ta nisim fillimisht me rrugtimin tënd. Si ka nisur dëshira për të pikturuar në veshje? Unë në fakt kam mbaruar një shkollë, liceun artistik, shkollë profesionale. Me kalimin e viteve kam vazhduar në përkopshte, duke dhënë si fillim, duke dhënë mësim të lëndës së pikturës. Pastaj nga insistimi i prindërve, pse nuk hapën një studio të ëndër. Edhe unë, pse nga insistimi, nga dëshira, patjetër që unë kisha dëshirë, po gjithmonë tregu këtu është shumë i vështirë dhe kisha pak frikë në fillimet, sigurisht. Po, patjetër. Edhe pastaj mendova që të hap diçka time. Unë këtu ushtroj edhe kurse për fëmijë, të moshave të ndryshme. Sa të ndihmon fakti që punon me fëmijët për të ndoshta realizuar krijime edhe më të bukura, për të frymëzuar më shumë? Po, shumë. Shumë sepse ato kanë ide jashtëzakonisht shumë të mëdha dhe shumë të zhvilluar, domethënë kanë shumë kreativitet dhe ne na ardh domethënë na ndihmon jashtëzakonisht shumë. Sepse na jep prurje të reja dhe të rritemi çdo ditë dhe më shumë. Çfarë të pëlqen, çfarë do të veçoje si diçka një element shumë të rëndësishëm të punës, të krijimeve të tua gjatë të përditshmërisë tënde? Në fakt, më pëlqen shumë tek to sport, që janë të pikturat abstrakte, siç mund kemi për shembull pikturat e Picassos, që janë shumë domethënse, sepse ajo personalizon veten tënde. Po. Edhe duken më shumë shik të momentit, domethënë duke parë trendin e kohës së sotme. Dhe cilat janë disa nga krijimet, vizatimet, pikturat, le të themi që kërkohen më së shumti për t'i realizuar në veshje? Portretet, personazhe nga filma vizatimor, lule, çfarë kërkojnë? Në fakt, fokusohen më shumë tek pjesa e personazheve, Mickey Mouse-i, Çufo, çang, domethënë këto kukullat për fëmijë. Pastaj për sa i përket moshave të mëdha, gjithmonë janë tek këto lule abstrakte, tek figurat. Ka disa raste që kërkojnë dhe portrete. Por që në një bluzë ose në një t-shirt ose në një xhaket është pak e pamundshme sepse ajo kërkon në një detaje shumë të theksuara që nuk mund t'i japi domethënë në veshja. Pikturimin e veshjes. Pra ka kërkesa të veçanta edhe krijimi në momentin që do të realizohet përveç për gjërave që shikojnë në internet, domethënë të pikturëve të ndryshëm, kërkojnë edhe një portret personalizuar. A ka materiale në të cilat është më e lehtë për të pikturuar dhe ndoshta është më e vështirë për të realizuar këto piktura? Më e vështirë është tek xhinsi. Sepse kërkon edhe kohë gjatje më të madhe, edhe është pak procedura pak më e vështirë. Kurse tek pjesa e bluzëve pa mbukur për shkak është pak më thjesht dhe ka qëndrueshmëri më të madhe. Pastaj këto janë të qëndrueshme deri në 60 gradë dhe nuk ka asnjë lloj problemi, për shkak nuk është se krijon ndonjë prishje të pikturës ose ndonjë gjë. Pra nuk është se ka zbehje të pikturës edhe gjatë procesit të lajmit. Thjesht është pak më ndërlikuar, por që nuk qëndron ndonjë problem. Pse është më e ndërlikuar? Sepse kërkon në disa faza të pikturës, domethënë, don 2-3 duar, domethënë, kurse në t-shirt mund kërkoj pak më pak deri në një ose dy varë tek piktura që kemi ne vet. Pra, është një cikël që do ditët e veta dhe si ku funksionon pra pikërisht pjesa e 2-3 fazave. Është fillimisht vizatimi, po, është si fillim hedhim skicën, pastaj hedhim bojën, që është procedura e dytë, në fillim pastaj prapë përsëri të tretën. Dhe sa vjen finalja e katërt që janë ato detajet të drita që i japim pikturës që kemi bërë. Pastaj është edhe tharja, edhe hëkurosja, edhe pastaj është finalizimi. Sa është përqafuar një trend i tillë kohët e fundit dhe më shumë nga cilat grup mosha, duhet të thënë? Është një trend shumë i bukur, me thënë drejtën, që e kanë pritur jashtëzakonisht shumë mirë dhe ka pasur si për çudi, domethënë ka pasur kërkesa jashtëzakonisht të mira, domethënë. Si fillestare që jam, domethënë duke parë tregun, ka qenë e pak e vështirë. Por që është një e duan treg, domethënë e duan gjën me veçantë. Nga e merr frymëzimin në përditshmërinë tënde Elina? Unë në fakt e marr
edhe nga piktore të ndryshëm, të huaj sigurisht, po edhe shqiptar, por edhe nga ide, dhe më thënë se kur vjen një një kohë që ti ke pikturuar disa kohë më përpara, fillon dhe fantazon vetë dhe krijon piktura vetë. A ka, duhet të thënë, konkurencë tregu për këto lloj punimesh, këto lloj krijimesh? Si e shikon? Ka, por që nuk është se shumë e përhapur, dhe më thënë. Janë më shumë tek pjesa se shikoj është kjo pjesa e stampimeve, por që për pikturë, dhe më thënë, nuk është se shumë e përhapur. Jo. Është diçka më e veçantë. Po, pak më e veçantë dhe prandaj jam munduar që të sjellë një si. Lina, i ndihmon klientët duke i sugjeruar se çfarë të realizojnë në veshjet e tyre? Po, pa tjetër. Disa kërkojnë, dhe më thënë, vinë me idenë të qartë, du të bëjë këtë personaj dhe vazhdojmë. Se varet e këtë personajës se ka dhe disa që nuk realizohen, si shtam portrejt e pëshëm. Ka disa që unë një sugjeroj që të edhe ato të jenë sa më të naqër dhe janë zakonisht shumë mjetë, dhe janë të knaqër. Ne e shohim që dhe ambientin e punës ti e shfrytëzon për të realizuar krijime. Po, çdo të sem që... Po edhe në mur janë krijime të tua, piktura të tua, që janë sigurisht edhe në mur, janë dhe piktura artistike, murale, por edhe piktura që janë... Kemi bërë në lice në... Janë të liceot. Ne jemi shumë kurios të dim se si funksionon procesi i realizimit të një pikture në veshje. Okej. Si fillim, kam hedhur skicën. Pra, kemi një bluz pambuku, fillimisht, dhe ti ke skicuar në bluzën e pambukut. Është një portret. Portret. Po, një vajzë. Dhe majmë një... Të dim radhën e punës dhe të shohim se çfarë mund të riprodhojmë ndoshta edhe vetë në shtëpi nga. Po. Çfarë mund të vjedhim në sojza. Pasi kemi realizuar skicën, po. Vijon me po filloj me vetullën. Me vetullën. Para të kuptosh. Pra bëhet mbushja e vetullës. Po, bëhet mbushja e vetullës. Nuk ka rëndësi ke syt apo ke buzët apo ke flokët, rëndësi ka që ta bësh mirë dhe të dish ta. Po. Aplikosh. Materialet që përdoren, Lina... Gjithmonë duhet të jenë pambuku. Sepse ajo ka një tendencë që thith bojën, edhe duhet jetë sa më pambuk, dhe me thënë që ajo të mbaj bojën. Të mbaj, po, nuk e që ta pranoj. Po, ta pranoj. Sepse ajo në krejon hapje. Ndërsa përse i përket bëjrave, sigurisht janë të njëtat bëjra që ti përdor po, janë bëjra në tëndaj, në mur, apo janë specifike? Po, janë specifike, dhe më thënë, në bluzë, në jeans, është njëta bëj. Kurse në murale, pa tjetër që përdorim bëjra murale. Në të lajo, përdorim bëjra vajo, ose akrilik, varet si pas dëshirës. Po. Por se stila ka të veçën në rinë vetë. Po, specifikat e veta. E vjojmë ndërkohë duke mbushur dhe portretin. Pra fërsisht, ca orë duhet për ta finalizuar? Po varet e portreti, dhe me thëtë. Po varet e piktura që ne kemi aplikuar këtu. Po kjo për shumë që kemi në dorë mund kushtoj rreth 30 minuta. Ta, nuk është shumë. Pak, pra si ko. Po është pjesa më pas e tharjes edhe... Po, pjesa e tharjes dhe aplikimi për së dyti, dhe me thënë që të... Sepse me dorën e parë kjo nuk merë. Po. Përgjithsisht i kërkojnë për shembull për ditëlindje apo e duan dhe vetë për përdorimin vetjak. Edhe për ditëlindje, për festa, tani kemi një qeshorin. Edhe duan si dhuratë ja bën fëmijëve këto kukullat personazhe të vizatimor të fëmijëve. Sa orë në ditë i kushton fëmijëve Lina dhe sa krijimtarisë tënde? Në fakt 5 deri në 6 orë. Varet domethënë tek orari tek fëmijët. Me thënë të drejtën, ato kërkojnë shumë që t'i lesh të lirë. Sepse duan të hedhin në skicë ose në të lajë vare të fëmija. Është ambiqme se si evoluon koha se kemi që më praktik, ndoshta edhe në zgjedhjen e veshjeve, ndërsa tani duam gjëra që edhe të ndallojnë, edhe të jenë të veçanta. Gjithmonë punimet e dorës janë të pavdekshme. Çdo vite më shumë vjen duke pëlqyer kjo lloj punë, dhe me thënë. Jemi rikëthyër disi traditës, është edhe diçka e bukur për të trashëguar, pjesa artizanale, pjesa e krijimtarisë, puna me dorë, ka vlerat të jashtëzakonshme. Duket sikur humbet, por që i... Do shta fle për pako, por i zgjohet. Por i zgjohet përsëri. Këtu janë dy ngjyra që do të përdorësh. Po, vetëm dy. Pjesa e buzëve që do të që do ta bëjmë ngjyrë të kuqe.
Ne, si fillim, duhet të lajmë panelin. Se po nuk e pastruam mirë, pastaj na bëhet ngjyra e zezë. Të duan shumë detaje dhe shumë kujdes. Se një gabim që bëjmë, na humbet komplet forma e buzës. Është vërtet. Pra xhaketa, xhinset dhe t-shirtat, këto janë veshjet në të cilat aplikohet më shumë piktura. Edhe kërkohet në kohët e sotme. Kjo është dora e parë. E lëm të thajt rreth 30 minuta varet dhe me thëmë të t-shirti që kemi. Dhe më pas? Dhe më pas aplikojmë dorën e dytë. Dhe sa të arrim në finale. I mësuar që pikturat i shohim në murë, por tani mund t'i marrim me vete. Ato kanë në procedurën e vetë dhe duket sikur janë dhe me thëmë aq bën në një ditë të gjitha. Por që jo, kanë ecurim dhe procedurën e vetë të punës. Shumë interesant, Elina, unë të falenderoj për bisedën, sigurisht edhe për krimet e tua të mrekullueshme dhe diçka që sugjerove për të gjithë miqtan që po na ndjekin në komente. Të uroj sukseset më të eshme. Shumë faleminderit, faleminderit edhe juve për ftesën. Ishte kënaqësi. Mirë të dashur miq, ne do të ndahemi këtu, ishim në një bisedë me artisten Ermelinda Ahmati, ku mësua më shumë për veshjet e personalizuara dhe më konkretisht pikturat në veshje. Bashkë do të ndahemi, miropafshim.